A ka një datë tjetër se kur do të takohen dy palët? Fillimisht ishte 27 shkurt në Bruksel, takimi i dytë u lajmërua më një herë pas takimit të Brukselit për në 18, pra në ditën e djeshme, në datën 18 mars në Maqedoninë e Veriut, dhe u mbajt në Ohër. A ka një takim të tretë në vazhdim e këtyre takimeve? Nuk është thënë se do të ketë një takim të tretë, por është thënë se Prishtinës ju duhet një muaj për të treguar qartë gjithë veprimet e saj në raport me plotësimin e kriterëve që kanë të bëjnë me përcaktimin e vetëm menaxhimit të serbëve të Kosovës. Dhe në këtë rast detyrat e shtëpisë ja lënë për Kosovën dhe për Albin Kurtin. Në fakt, kjo ka qenë, do të thëja, pika më e diskutueshme e gjithë këtij takimi, ato 12 orët që i përmendët ju, ndër të tjera është se kush do të fillojë parë të zbatojë detyrat, sepse në këtë mënyrë do të përcaktohet, do të thëja, dinamika e procesit. Serbia do të jetë pa kënaqur me arritjen e objektivave të Prishtinës, do të arrijë negociojë marrëveshjen, do të jemi dëshmitar për këtë sepse e kanë përcjellën së vazhdueshme qasjen serbe. Por ata janë të interesuar ta prolongojnë, ta përzgjasin, të duken se janë të pa kënaqur me çdo arritje, në mënyrë që të vënojnë në shkrimin e marrëveshjes finale, sepse prandaj operojnë me kohë. Kjo është ideja fillestare. Prandaj gjëja e parë që mund të presim janë ndoshta 30 ditë të arshme, nuk do të mund të kemi ndoshta takim tani më lart. Ju si e shikoni qëndrimin e zotit Kurti në gjithë këtë ecuri të dialogut me fqinjen e tij, pra me serbin? Çfarë të themi, Kurti ka një jetë politike tepër interesante. Fillon si një student në pikpamje tepër liberale, takohet me Burkun, rrjedh me shtetin me vdekjen dhe më gjatë transformohet edhe si lider politik. Fillon një lëvizje politike, fillimisht qytetare, më vonë tepër politike, bëhet, ta themi, një farë i pakënaqëri, një lider tjetër komplet në skenën tonë politike. Rrjedhja e tij është tepër interesante. Ai është rritur me të gjitha këto temat me të cilat po ballafaqohet sot. Çfarë të themi, asociacioni ka qenë pika më e ndjeshme e rritjes së tij politike, ndërka që dje është dashur të ballafaqohet pikërisht me të. Marrveshja ka qenë fatkeqe për karrierën e tij politike sepse është merrës e leje. Kryeministri Kurti nuk ka pasur mundësi ta refuzojë një marrveshje të tillë. Pra nuk ka pasur mundësi për zgjedhje. Po, sepse situata është e jashtëzakonshme, ne duhet të kuptojmë që në këtë kohë kur ne po e kemi hallin tonë dhe raportet me Serbinë, por shqetësimi i atyre që po negociojnë nuk është Kosova dhe Serbia për momentin, janë shqetësimet e tjera që lidhen me Rusinë dhe Ukrainën, dhe muaj i prill do të jetë kritik për këtë procese. Ju e dini, pritet një ofanzive madhe atje dhe imagjinoni se pastaj për çfarë ne flasim, për një kontest të ngushtë në raport me sfidat gjeopolitike botërore.